Kur e gjithë vëmendja ishte te konsensusi politik për reformën zgjedhore, kryeparlamentarja Lindita Nikolla në seancën e fundit të këtij sesioni kuvendor ka surprizuar deputetët duke dhënë dorëheqjen. Arsyeja ajo e dha vetë me anë të një fjalimi të mbajtur në seancë, duke thënë se këtë lajm duhet ta jepte duke parë në sy të gjithë deputetët. Këtu sot mbyllet shërbimi im trevjeçar në krye të kuvendit si rezultati një situate personale shëndetësore, e cila ma bën të pamundur të kryej detyrën e lartë funksionari të dytë shtetit me angazhimin kërkues që kjo detyrë ka. Jam përpjekur të jap më të mirën, nëse me ndonjëherë kam gabuar padashje, i kërkoj ndjesë. Ndërsa lëshoi një apel që ky vetlargim i saj të mos keq interpretohet nga politika. Po e mbyll me lutjen që të mos spekulohet politikisht me këtë largim timin të padëshiruar për të pashmangshëm, sepse besoj se nuk ka asgjë më njerëzore se sa pamundësia që më detyroi të ndërmarr këtë hap. Lindita Nikolla nisi karrierën politike për më shumë se dy dekada më parë duke qenë drejtuese njësisë bashkiake numër 1 në Tiranë. Në qeverisin e socialistëve të kryeministrit Edi Rama ka mbajtur postin e ministres arsimit. E zgjedhur për 3 mandate si deputete e PS-s në shtator të vitit 2021, ajo u zgjodh si kryetare e parlamentit e paragrua në radhët e socialistëve në këtë post.